Muzika ishte gjua e ti, spontane dhe e magjishme. Vetën e quante revolucionar, dhe arti i ti i till ishte. Për te epokave, a i mbetet një prej kolosëve, emri të cilit në Prishtinë na vjen në trajtën e një festivali. Përvec si përkujtues i veçantisë së Frédéric Chopin, Chopin Piano Fest është një skenë, projektorët e të cilës janë të kthyer ka emra të mëdhenj të kohës tonë. Para një për publiku muzikdashës dhe publik përgjedhur për të tip dhe besnik që vjen në koncertet tona, sepse edhe në hapjen në ditën e Evropës me pianistin Ukrajinës, në cili jetën në Gjermani, së bashku me ashtu është cilën Europiane, do me në zyren është një cilën Europiane, cilë e kam shtetë të koncert, e kemi fillu festivalin, e dhe sonë të ishtë koncert i dytë, edhe knaqëm me një atmosferë të mrekullueshme. Gjajshëm si vetë jeta e Chopinit, plot sfida e vështirësi, me të cilat ai ishte mësuar dhe të cilat i ishin bërë pjesë e pandashme e artit të tij. Dhe organizimi i këtij festivali nuk mund të ishte i lehtë. Por për te i tëre, skena e festivalit ishte një tregues i triumfit të artit mbi gjithçka. Jo vetëm veprat e Chopinit, të pashmangshme për çdo skenë, por u luajtën edhe krijime të kompozitorëve të njohur, klasik dhe bashkohor nga brenda dhe jashtë vendit. Ka qenë një kombinim interesant, është Hirapoj që unë bashkëpunoj me një aziatik, një artist do më thonë që vjen nga Azia. Faktikisht në ndërlidhe nuk ka qenë bashkë lehtë, sepse në bashkëpunimin më shumë e kemi me rajon dhe me Evropë. Mirë për këtë rast, ka qenë një që e për kurioze që një shpër artist nga e pjesë. Dhe pastaj, masi që kontaktuam dhe vendosi që me pranu ftesën time, atëherë kemi fillua konceptimin e programit, që ka do të interpretojmë së poshë. Në momentin që shkela këmbën në Prishtinë, ndjeva një atmosferë pozitive. Ojrën kaq të pasur dhe njerëzit të bukur, shumë miqësor dhe të ngrohtë. Ushqimi është shumë i shkëlqyeshëm. Uno Sospiro, To the Distant Beloved, ishin vetëm disa prej krijimtarive botërore, të cilat dallohen për vështirësinë e interpretimit dhe që u luajtën para publikut kosovar. Zëri i pianos duhet të jetë i qetë dhe lirik. Në italisht e quajmë legato, shumë të gjatë. Duhet t'i kushtojmë vëmendja dhe dinamikës. Pjesa parë ishte mjaft e vështirë, por ne do lëmë mirë. Por pjesa që më pëlqente më shumë ishte vepra e fundit. But the piece that I enjoyed the most was the last one. The artist in the fjall është profesor që është në fakultet në Bangkok dhe ka një ndërlidhje tjetër filozofike të konceptit të këndimit, një thellësima të madhe të mendimit, të perceptimit të veprave artistike dhe programi që ishte ai përzgjedhur është një program mjaft ndërlikuar, është të më shumë të më thonë një repertoar interpretativ klasik, se sa operistik, mirë pa i ka do është bjen diçka të re në skenën e Kosovës. Për një muaj, deri me 9 qershor, skena e Chopin Piano Fest do të mbështillet nga magjia e kryeveprave të muzikës klasike dhe bashkohore.